Ndodh ndonjëherë që ato misitë vjetra të bien në gjumë për pak kohë, por kjo është deri në momentin kur të dy mishri takohen më pas bashkë dhe kuptohet që gjithçka ndryshon për mirë. Dhe unë shpresoj shumë që e njëjta gjë të ndodhë edhe me çiftin e ri që ne kemi këtu në Portokalli, të cilët sonte kanë dalë për shëtitje në për Tiranë. Nasi Gjymi dhe Fotinia. Po, vlare, po. Vimo, shi? U, apuze! Vimo! Vana, vana, vana! Vimo! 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 Nare! Nare! Qa i përra të tje? Kuto se është njëri pa njëri aje? Dale, po. Maj ku, maj ku, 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 ashtu, ashtu të doja saj që kërë shpiti, jo mua nërë. Ku, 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 Dale mui. Unë me dhe, me nasin jam, jam shi, jam shi. U korba unë, u korba unë. Po pse e nasin dhe në shpje ke bere? Dale mui. Jo, jo. Hesh mui, hesh mui, hesh. Kur e redhi mu? Kur e redhi lasër andave nga njerëzit, u s'paj me gjë. Po dhemi, jam që herët sokë. Që para 5 vjetëve, jam shok me këta me. Po shok me, shok me. Na fale vlare, zë u tremba. Nusja nasi. Ska problem, ska problem, ska problem. E more vesh që dere, more vesh. Ska problem. Po së zje. Sa më kishë marë malë, jo të keqe, po së të le i ligë, u së të le. Nuk të le i ligë. Së ke... Mirë, mirë, ja me këte bashkë. Që ke regullu mirë, e? E mu qepëshe i taga, që ati beja. Qa dhere nase, qa dhere, tu qepa une, ashtu, e? Po ti ngele tërë ditën ati e në artë ti me nase, sa tu tha tërë zharqiri. E... Bylle, moj buqën, bylle se jemi me shok, bylle. Jemi shok, e? Po më kishe lenë mua në shatër vanda, ti e vazhdoj me shokt. Gjo, është djeli mirë, mosu që... Qare? Jo, moj. Po të share, është djeli mirë, mosu... Jo, are vlari, jo. Pa verë që lubrimtin me mua i s'ka. Jo, jo, po them. Shëtë. Haroje, nase. Êshtë djeli mirë, mosu qaj. Mosu qaj, më jam djeli mirë, më i thashtë. E, mirë. Dhe kërë, vla, po sa në kishë marmali. Kemi punuar tok me dhimo në radio, po që kur u besh kur time, nuk u pa me. E, vla, be, njerësi, njerëse më ka marmali, e pja njerësi atere. Tu, së gjithë, të bëjmë? Tu jam u këtu. Të bëjmë këtu, së gjithë? Të bëjmë këtu. Qa do besh tu, tyre? Nase, ajde, ikim vlare se po më trem që muan. Rima, rriti se. Që pe kojë se më ka marrë mali për te? Hajta bejmë që këtu. Për radion, për... Rëtëtëtëtëtëtë. Jo, jo, jo. Për qëtë kërë? Rëtëtëtëtëtëtë. Hej. Rëtëtëtëtëtëtëtë. Sa më kështë marrë mali. Për radion, për radion. O, që këna qëpë. Për radion. Për radion. E, po në fale vlare ta shi se u trem, ba, unus ja nase, në fale. Ti do t'jesht thëlënza, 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 thëlënza. U hapu dhe qafe. Se të sumir për ty kënu, nuk t'ishtë nga goja, thëlënza, thëlënza, këtu thëlënza, ku ishtë. Qa there nase, po ti më ke thënë mua s'kam pasur gje me tërë. U këshu e maja mendë. Po që, sa manë mendë e tire, dhimu. Nase, po ti ta shi e gjete e vlare. He, mëj. Po unë kisha filluar të donja me shpirë të avash të avash. Mëj, ti të do, mëj, ti të do, a i thotë vetëm së lëndë dhe tua, vetëm së lëndë dhe tua. Ti të do, mëj, ti të do. Ua, dhimu! Ma fali me, qepe buqë, qepe. Po përdo, dhile. Po mire dhe vla, sot e qete që zngecë e tjo. Po përdo, nuk... Ore është fotini, ore është qupen që a gjajtë, the last, the yeah, yes. Skrepe, thot. Jo, jo, kash, Beja dhe u, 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 u,
Bëfsh mutu, bëfsh të hampula, ty me gjithë që ke. Dëgjoj këtu, Nase. Ashtu u bëfsh veti, dëgjoj këtu. Jo, jo, jo. Dëgjoj këtu, ashtu u bëfsh veti, se ky po thot të vërtetën. Jo, qa... Bjerë ma celulari këtu. Qa celulari? Bjerë ma këtu celulari se do flas me vlezrit. Ka se ka shumë vlezër qëre, me do më bluaj nërë, wow! Moj! Bjerë ma këtu celulari. Nuk kam leks, më mbaroj foferta. Të mbaroj foferta, ha? Bjerë... Bjerë! Mirë, mirë, mirë që ke bërdi. Po, pëse u mërzit kjo thëllënza? Apu dhe... Ua, dhimo! Po, mirë vla shpëtiniare, ua... Po, bëjtë, mosë mërzit, mosë mërzit. Po, mosë mërzit, se mu më ka të njëshja. Se fermat janë si atë buzi. I ikë një, vjen i tjetër, ua, së ketë. A! Po, vjen atë buzi, jenë atë buzi, ikë. Ja, të vito. Jo, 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 po, ku Ku do iki unë? Me ty, ere! Që dhe mua? Ku do flamë sëndere, me ty do vi! Hajt, hajt, hajt!